Ja prasonte dhe odën e Basilopit e falenderojmë për respektin edhe si edhe kultivus edhe vajz një generus të natë mirat e vërdurit e falenderojmë sinqerisht falenderojmë për ftesën që nga ka bo edhe prej musafirme vërëj të kalujmë sa ma mirë pra e kemë shokun me kemë amitin Gërbeqar, Netali, Homzën, Bacin Homz, e kem babën e shokët Basris, Ajeti Njullin, Jute Djet, Ferati Bacigan, Gjith Baria, Basria, Shqidja jetën e përshetet të bërë, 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 Pandjes vëtë të dalë presët atje. Me, dhe leqet pose, Yeah.